Ky tregim popullor mbështetet nga Ani me levdëke kunota e me rejat, qërja bërllok, qërja tepsine flijav. U qyq. Që e dek për zgjallë i pës. Oj, kunota, je lodhë? Uh, ti gru më tute. Po qysh je? Që ti, a je mirë? Hajde hina mrena. Jo, heq bëj një dy dakika, po kam qef me nejt me të po pak, se s'po muj vallahin. Bofsh hajr ti. Po qa po bëni e kunota, qa po vini? Po i ty be kunat kurgjo, që si punë shpis, ka pak të mu nuft, mi a letu pak asoj nusës, se edhe ty be sen, s'po më lerë me prek. Sen, vesh, non, nëngjë, non, nëne, non ato, non to. Edhe thash dalë pak shpina, se vallaj veç edhe ullë të nejtë. Jo, ty pëse e na mësu na me bo gjithë atë punë, që i kena bo këty njerë krejt vetë. Jo, ty be dhe unë, veç do djathë që të e zuna, thash hajte i bise që djathë pe za unë, se po më dhimet e ri, shyqyr Zotit hala, jam të mujtë. Do djathë e zuna edhe që, edhe unë që ashtu gjithë ditën e lume rriq aty, shyqyr që e patëm kitë nafakë. Po, po ty be po. Shyqyr se boll kena hek disa kena rrit atë djem. Edhe mos me ta qu Zoti një nuse t'hajrit, ma zora ka. Po, mirë shyqyr, edhe tut, edhe të mit, i shoh edhe qaj jemi që ti e rahatohet, e mirë boll. Ty be me të kallzu drejt, qysh po më thirrë non, fort s'po më pëlqen. Po, në atë guhën e vet, hajt mirë boll. Pse, kunat, qysh po të thirrë? Po në atë guhën e vet më ta as ty bempedia, se s'po muj me thonë mirë, se po më lidhet goja. Po bo ma hallall që po kishi. Ngam, mësoje në të thirrë mirë se boni, vaki e niti, me i rimi. E din ti qka është ajo, gaz na bon. Vallaj, e di që na bon gaz, po le të ma knaq zemrën mu, që shumë thirrë, hiq s'është gajle. Sa për me reme, nasojna kur goja edhe ashtu si nalët. E ty be mirë e ki. Po kjo nusja e Samis, ku është? Që sa ditë veç të atë valdetit përshon e për oborr. O ty be u shku te nona e vet. I kishin do neja e do darsma, as diçka e përmenen diçka. E i thash Samis, qohet djali jem. Edhe ashtu në të panë nuk u konë këgje mati e ne të rrenja 2-3 javë. Ta na ja nis ftofet koha pasha Zotin mos më shkon. Po, mirë e ki, valla. E vallaj veç kjo e valdetit, po pasha një Zot bre kunat. Një me unë e qikë s'kam, e nuk e di qka a qika veç po qysh ma ka qu Zoti, kitë nuse. O qikë me pas pas mu nuk më kish ngu, as nuk më kish një mu si kur kjo. Shumë është e mirë, shumë. S'ka ma mirë se me kon insan, vallajin. Qashtu edhe unë e këto temen po më dhime, doshta me shku të t'mit, po s'ju kam bo hala që ato letra, pa avnin s'po shkon. Po më duket kanë nis ka pak mu mërzit, po. Qa me bo, po më dhimet vëllaj si me konë qike jemja. Se shumë e dashne është Sani, shumë është e dashne. Bash zemrën po na knaq. O vallahi, një me këto zaher me shkollë, shumë dashne. Ajo a beso që u shkue, që dy javë dit. O, ka dy herë në ditje të më thirrë në telefon. Oj nonë qysh je, a je lodhë, meta edhe unë atë vi, jo, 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 rresa je e re, se pasha zotin, edhe pse po më vjen keq prej kësaj tjetrës, po ju vallahi edhe kjo po thot tani nosh në të rënë se freko ardhë, se me konë motra e qoj nër me viti. Boll mirë oj kunat, se të një me dit, dit një djetë plakut nuk e, edhe boll në met marak që s'ke, e me po e ka je shubre këto bërë, e vesha në dimi, e ndallom, thash ki me vesh qëto, e qëto, e javë në dukatin, po histoj ke jo, se me konë do tjera, do po janë me shkollë, po s'dojnë kësi farsanash. Qa janë këto dimija, qa janë këto tybe, ajo, ani muta, ani muta, boll mirë, u vesh, u palu, merë ke dorë, besa. Fort maraku më ka me që se ke po. E ishin shku një ditë me avni në sheher. Kam ble tesha, o me kufer me nëzej që ishin. Kur e erdhen, më kishin ble dimija, e më kishin ble bluz. Remzis ja kishin marrë një këmish, po qysh kish ditë më aq të bardhë, o bilore e bardhë e kish zgjedh. Pasha zotin boll mirë u merë pisojna, se një me këto tonat, a pe din diçka, ajo e linë e rrit në jashtë, hiq fort pisojna s'kum prit qështu. Po që u vesh të i kanë 2001 lek. Po ku mos mu vesh me ardhë me najtë këtu. Ajo e jemja fikall vetë. Unë teslim jëm kona ditë. Nuk u mujt me livrit venit që shumë dhim ke kry diçka. Krejt vet i ka bo ato sene. A e pe? Gjithë ato haja, gjithë ato i, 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 i ka bo, i ka nriq. Jo, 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 për me e zuja. Se që kjo e valdetit, ma nona nuk bën. O pasha, zotin atë ditë se jeni nis jo jeni shku. Mas pari ardhe u hi mrena më ka rahatu mue. Oj nona je ma mirë, edhe u dol gjitha jo enë që i met, vetë mi lo. O ti ka qitë me qebe, me tepia, jashtë, e ti ka lo. Ku, ku nona jeme, qysh e ka bo shpijen, që ditësh, që ta të thësha hajde hina mrena. Që ty be, boll kum këshyrë knena veç tepijat hiq ti pas na pa që i ke qitë mi la. Po së një ke po, jo, se ajo, o, zot, struj është. O ndakik i ka la edhe vera, u teren për ndakik, i ka shtru, i ka nreq, me kon tjetra, kishton ajo u shku të vetë po rrin, kjo u shtri vjehra në kiton, e unë po t'i bëj. Krejt i bën, zot shyqyr, për zot e zemra mal po m'bohet. Po, po. Apo vjen hina mrena se na myti që ky dill, e na i qetë nusja ka një kafe e bojna muhabet halo. Ty nera të rrit, e di që edhe nusja kafet na qetë, po po dal pak po e catna se vallojnë, tu nejt veç ungjën, ma zi se milazimi jem bu, jem koqit krejt. E thash dal të heci pak. Ty nera të rrit, e ishala shihem për të mira. Kunat, me ditë mirë. Marë. Qka dashti moj me thonë kjo me qitë laf? Si milazimi. Hu zot shyqyr që shkoj. S'di të shamas qka me rrajtë se ty bedha e veç rrajke. He, aj kjo e jam ja u rritë këtu, e sot tu i ditë gjysën e seneve, jo rjesojna. E, e, Selvi, Selvi, u bo në vjerë, e të rrajt, Së ishin badihava, një teze emja të i ke tybe, kur bohesh vjeher, ku që ka rrenë fort. Edhe unë me sanin sot, rreja ja, rrejone. E, ma za ma keq për neve. Oh. Baba u qove? Vallohi s'u qova hiq be bisa, nata gjumë s'ju shti s'kam. Alo. Oj, non, po qysh je? A je mirë, a ke flejt, a ke pushua? Baba, qysh është ai? Po mirë bre nonë, mirë, mirë. Po, po, mirë. Po, krejt flejtën, qëtu veç baba i Valdetit diçka koka qu qëtu. Po, a? Mirë bre nonë, mirë. Krejt ty be mirë, ata e nona e Valdetit pak po ankohet, po mos ta nin se të tonë bukën pe hajnë. Ah, kur po vjen vakti i bukës, i madh e i vogël në tavolinë, po i pasha zoti copa bon cili po han i pari shtyhen. Jo me dje i qita tri pite, 7 minuta kur u bo, veç kur i kom pa veç tepsijat. Ja, jo nona jem, këta s'e kishin gajle, këta buk, bukën a din ç'bajshin, pos me do biber, edhe jav ka shtu zoti një apetit, ja. Po ty be mirë, oj nonë edhe Valdeti qështu herë po ma plas, herë po. I mirë atë dreqi bre, i mirë është. Po. Po, a. A një i ke pa ato shoqet mëj? Qa po bojnë ato shtriga që sa si kom po. Jep jav numrin folëm bashk. She. Kur mo ju feju ajo? U, sa mirë. Hej ajo e ka dasht një shok tonin që e kena pas në gjenerat, a me to u fejua me tjetërkan? Çka po thu bre? Edhe i kom thon budallicës që s'ka me marr ai i kom thon. U ça po mu dhimka se fort e ka dasht Vironja. Ej i ça m'kallzove non. Po de po, po. Ça ka bre n'atë Prishtinë, ku pasha zoti, m'ka marrë malli erën m'ja ni a. Shi! Allah hile që ajo bo kryetara. Ha, no. Pa një denon se ty be kush, kush po bohet veç ato kunjat e trotuarave pindrojnë. Se sen, tjetër s'po bojnë nona jem jo. Pa ti e pe teatri i operës që ashtu met? Po de, s'ka. Ani nona, ani se veç dashta më të thirë pak më të veç qa po bëni, se që edhe unë po shkoj në punë qëtash. Hajde, hajde, të fala babit edhe puq ma shumë. Ja ho zemrën. Hajde zemra eme. Ciao, ciao. Me konë në rrove gjithë këtë llaf me sa basi që u dhe në telefon e gëzume. Me nonën te më i gëzum, po çka u boti, as ke flejt heqe, që e ngjit për asaj karrike, a ke qelë të pa me a çka? Jetë po me jo, po s'po merr gjumi për maroku i këtij Vironi, se me pa ditë kur ty bene kish ngjit baba. Kish bela e shpis mëre? Po pse mëre baba, po ti s'ki nevoj me rujt këto, baba jam, kjo edhe vetë rrën pa ty. Hiq nuk livrit. Ky, ky i dekt nuk është. Çka perun këto? Ja, sa ti një jo këty me lon me di këto heq. Që një sahat në telefon s'le sen pa e vetë për këtë Prishtinën nonën tone. Po le, babo, këtë punë. Telefoni o veç me vetë qysh je, a je mirë dhe qaq. Jo me bo llaf, po shku për për shkutër këtu. Pa pe dini babo që do me dol timi edhe këti edhe mue. Moj me nonën tem fola, e veta qysh janë, a janë mirë, llafet grave bre, po nuk e di çka ki ti për mu merakos kaq fort. Po jo se s'lan pa bo llafe pa fol për ta. Te edhe për kujat Prishtinës që dul reni me fol. Pa pe din babo që ketë me pore në këtu. A i din ti që pos që këjaj në ka met pa pore. Plus, a pe bëni me në bob që ka më në orë shta struja një dreq e gjysë. Ma keni bo shpin pos me konë magazin e ramistatikët, a maqinë, a fshis, a televizor, a telefon. Këtu, këtë me pore do me lo, baba. A ta qes një kafe, babë? Ha? Se unë edhe ashtu që tash po shkoj në punë, e jetë pa pi kafe deri çohet nana ja dikush prej djemve. Ja për zot e kafe pina boll. Se ke mujt kejt këtë llof e këtë muhabet me bu në telefon shkollës. A ke thonë që kem telefon në shkollë? Jo llama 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 pej sa bohe këtu na tranova. Hajt Allah hele, hajt uzë tone. Ma qitën timin, ma qitën. Tash kur dje tjetra tash, ti hypë këti verën telefoni. Po shpejt ka nisë me ftof koha. Ja, kur të vjen vjeshta, qështu shpejt vjen. Ama e ka kap me shpejt, po get ka me kanë dimën i fort. Po aj vallohi, qysh ka thonë t'vjetrit, qysh niset del. Më njeri me t'thanë diçka. Fal be grua. Diçka pramë të natën s'jam rahatu. Po tutna mos i na hinë gjynah me këtë thirrje. Po çka i kena bo aj grue na asajna për me hinë gjynah me ta? Po njeri qatëherë kur erdh ajo, krejt menum që është me bark. Tash një me u bo kogja një kohë. Kush e kish menu këta anë që bohet gjithë kjo kohë ajo s'jet shtatzanë. Qyre, qyre, a për qeta s'paske mujtë me u bo rahat gjithë natën e lume, a? E paske pas një dert t'ronë e men përënisë. Po le aj grua allahile, a pe sheh qështu na dolin edhe fëmija. Si kjo? Na përzihet fara kur nuk e dina mo çka u bo. Edhe me ta thonë drejten, Kogja i ftoft jam me shtue farën me ta. Nuk e di çka është. Po të ma bre njeri se ty be fëmin tek ma e fundit ja rriti vet. Po s'po du me thonë hallko që e met pa fëmi. Edhe mu ka bo marak me qu mi shkri plum. Fexhria e mahallës të poshme. Mos të që ishin mi shkri plum, sot dhe atë dit pa fëmi i shkon. A, do me thonë, pa i shkri plum tash ajo nuk jet me bark, a? He moj grue, po s'pe dini senet krejt. Le allahile mos nin kush. Por me shkri, duhet me shkri aj duduki jem. Se badihava shkrin plum. S'kryn punë plumi. Valla njeri dhe ti, veç me ta bo bajat. Valla e mu mu ka mush menja me qu mi shkri. Se për një me, a dite, me ato dimija, o dritë bojke, se një me pehri është thio, edhe boll po tutna që vet ja kum bo, vet i rash sysh se fort bre mu ka dokte mirë a dite. Kurr, mon dimija s'ka me vesh. Qyre çka i grue? Veç mue mos më përzini aty. Dashi shko qitni plum, dashi shkoni qitni kryp në plloq për sysh, mue me qato sene mos më përzini. Jo, ba. Kush pat me rom sysh aty allahile? Ajo sa herë të flet ta çel gojën e lyp një pallavesh me ja dhon. Ma bre mos fol ashtu se po del e po të nin. Se një me aj e re bre burr. Na s'kena qika. Nështë edhe mujna me hi n'gjynah se s'dina qysh do të mu sill me to. Edhe vallaj mu po ma merr menja që veç të bome ka. Veç sysh ka qika. Se sen s'ka. Se këtu është veni. Pantollat e burrav të kryt mi avlon grave, në ven mesin me bark. E kjo që so, sen s'ka për kësaj pune. Që ka me pas tjetër këtu? Po i grue. Unë të kisha thonë, më mirë shka shkruj që ti dudukit tonë, se sa nuse, se nusja s'ka kurgjo, mirë është. Po po tutna, mos kë të e bajt poshtë e përpjetë në shpinë, mos është djegë djali një sen, a u killov një sen. Se vallohi nuk bohet gruja, sahat e dakik ngurë përpjetë thik kodrës në shpinë. Po, po, veç a pe sheh. Shpen keqen, bash kur po fol ti, s'ka ku shkon nëpër katun, veç në kolum tonin. A pe sheh që diçka s'është mirë të na? U korr, mos knofsh mo. Hm. Po e gruaja valloj boll, më ke shti me ecë. Ja, po po. Hajde se që tash është çfarë veni. Këtë male gruaja në ku? Kqyr, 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 qëto, kqyr, qëto. Kqyre. Molla e egër, agroturizëm. Hajde mrena. Hajde, hajde. Ko, plasa prej natit, a? Plasa prej natit që u qu u ardh ajo para meje këtu. Qa ki, mëre edhe që të po vërtet a pushu se këtë nin, qa ki qa po nxehesh? Qysh qa po nxehesh? Ajo me ardhë para neve këtu mi, mi, mi pa senet këtu, a? Boll inati po m'vjen. Edhe që qa po të thëmë, mos gabo mi u kallzu atyne që na jena shku mas këtyne. Na para atyne jena ardhë. Po mirë, kaka. Mos jetë ma po naj surprizë. Mos najsen, po më duket sikur në andërr vetë me konë. Kallzom për çka më ke pru. Zot, për çfarë surprize më me ta bo unë ty, ti dush me m'bo mu surpriza, jo unë ty. Po ti më ke pru këtu. Po unë të bi se ti s'din. Përshëndetje, se keni ardhur. Përshëndetje. Okej, kjo është menyja jonë. Faleminderit. Atëherë po vazhdoj direkt me porosi. Ë, nëse ka mundësi paragjella me pestel. Gjithë ato shpejt Po, suxhuk të shtëpisë, kështu po. Gjithçka po, okej. Një meny tradicionale me suxhuk të shtëpisë. Në rregull. Ë, mish terur. Okej. Ë, një pulë fshati për fshatarin. Pulë fshati, okej. Ë, një fileto rump steku, mundësisht. Edhe një tomahawk viçi. Tomahawk viçi, në rregull. Pse? Ku na i ka hu? Kush? Një sekundë më shëlle. Për mu nëse ka mundësi një ujë pa gaz. Ujë pa gaz. Po. Për zotriun? Edhe për zotriun një ujë pa gaz. Faleminderit, ne po vazhdojmë. Faleminderit. Ha, që po të dyshovesh me tapin, ja? A një shoj këm të ke llaf këtu. O Valdet, o Valdet, ku, ku ko me njohë mëre këto kamarier është ky. Ky vjen edhe shërben. Edhe? Fol ke veç me ty, pse mu s'më vet ke? Po pse, a din ti me bo qatë porosi që e bona una? Ty be ne dështe asë që e në ato. Jalla, s'di po. I di që është gruja jam valloj që është var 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 të fol non stop. Ma gruja jam se... Porosita ushqimin o Valdet, se me bu me pas ajo diçka ma shumë tavolinë se unë e plasi. E pse gruja jem i the ujë me gaz? Gruja jem që e thiri thu be ma dojt krynin, mos sëm pion asi. Ah, mirë gruja për me. Po thirrë sa je bjen, thirrë. Me bo mu të qutë thirrë në ty. Një ujë i thjeshtë është, si kronet veç i kanë shishe këta. E qëto gruja jem kur po fol e qitë, apo më kanë diçka bro. Po bo mi romantika se i kom po në televizor të na që i qetë. I dhezin do, asi që qesin flok, do që knej, u knaqen veç ka dy veta. A, a mujna me mua edhe na dy qashtu. Mos e nervozo. Ja, hiç s'po nervozona sot. Sot jam e qetë. U kry. U kry. Kamanier! Qysh be kamanier, Valdet, kamarier. Po të njëjtë. Kamanier! O, mos bë të Qa keni kërkesë? Po bre naj qiri, naj diçka, sa ma romantike po të sonde me konë. Lena në dorë neve, na vendosim. Faleminderit. A peshe gruja jam, po i kuptu shumë këka, me një në vërtet. Rreti gruja jam nga që tasht, se jam të mësu, tasht të këshyre. Që? Po fillojna me qiririn. A po me të edhe i zgjidhë në kamarak vetë. Të lutem. Respekt. Shijoni atëherë ju. Faleminderit. E, moj gruja, a peshe, që shpo ma që në vetja mollin, si kur ata në televizor. Të lumtur. Feregento arrostante, duragando firesento, irogando fenetinto, cherfande istoranto, ilocenti arrestento, tiramando che la facto. Ah. E qa i bjen që kjo? Ja, s'di gruja, valla veç në televizor i kom po qështu që dy të lumturin. Ti kesh, unë e kesh i qështu i kom po. Qysh më s'e din çka i bjen, a? Po nuk di të gruja jam si bjen, se i kom po dy port janë të lumtur edhe kur gjë kur po ngëm. Edhe sa vjen be, buka, a vanë ullë? Tash, tash vjen. Ja, thërre be gruja jam, thërre be molet vjen, atë ku, për që e mërë, a qëto? A qëto dhe me qita? Faleminderit. Kjo është pjata e parë tradicionales. Faleminderit. Kjo është ve flonze, është e zime marinume në vaj cvekla, djath me fara kundi luledili, sos pesto, domate fresk e bashqës. Faleminderit shumë. Më shumë mirë. O Valdet, o Valdet, o Valdet. Jo, mërë s'mi kona mu këtu. Glujem, po thuj be, le t'i bo do vru, hajt, do, hajt, do vru të rrumullakta. S'mi kona këtë glujem. Po qyre, ku e ki aty vezë fllanze? Po, po, ham, ku më kjo vu sa një tru? Vu të pulat të në entë moja, e grujem, kësi nuk... Ma, ma grujem, Allah i liti. Nëse se e kotë është me ty, nëse do në hanë. Mm. Valdet. O Valdet me repiru, no Valdet. Qysh bre me dorë bre burri jem? Ku është thika dhe piruni? Kjo është paragjella e dytë e tradicionales. Këtu kena dy lloj pite. Kena kosin me qum fshati, flinë me mos venit për punuar me qum fshati edhe kena turshit e bahçes. Ku o flia, cila flia, ku ke flia? Edhe është me mazën më të mirë që ka vendi, edhe përpunohet me qum fshati. Ju bëftë mirë. Faleminderit. Qysh më grujem flia, cupa, cupa, të në arena. O Valdet, mere një pirun, o. A je më të, të mirë këka? Lësho, mere pirunin. Ka për qatë pirun? Grujem, me lupa. Qa kështa? Fëshe ha ha. E, oh. Oh, mere pirunin, Valdet. O, Valdet. Ah, që ta këka. A dhe si që na ke qitë atëherë, që ta fshita. Mere pirunin, lësho, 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 mere pirunin. Tani kena ngritë pjata e tretë e tradicionales, që ta pështyna pak më ndaj. Shumë faleminderit. Kjo është paragjella e tretë e tradicionales, këtu kena kaçamak me suxhuk shpije, suxhukin e bujna me kengj, me edhe me mish viçi, është shumë special. Kem krelone me duqa me pestil kumlla fshatit, longun special shpis, djath dele, djath lopë dhe një përshut e terun e viçit. Ku e djathi i lopës? Që ta e djathi i lopës, e? Ju bëftë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Ndonjë. Ai e dëgjon. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ka pe pirunin, mos të qona. Ka pe pirun. Ku e ki pirunin edhe thikën? Mos të shojnë që tanë... Oh. Kjo është specat moz, moza më e mirë e fshatit, me pogaçe. Oh, me specat bahçes. Ju bëfshi mirë. Shumë faleminderit. Shijoje Valbon. Ko, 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 ko. I kryemik. O kall, o kall, o kall. Ko, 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 ko. Pa, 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 pa. Ha gryem, ha, ha se do mu koll këtë ha, ba. Ha kona se në gjatë nërë to, ha. Veç vlej. Po kjo është pjatë shtesë, është pinxhuri i shtëpisë. Do kem pestilin e kuma fshatit, për qojnë ashtu. Edhe ajvari i shtëpisë. Që t'ja grus të amanin ajvarin? Gra, pestilin me mamu, se nona kur shëshan shku, gjithë me pestil, ma ngjike bukën, a gruja, he, ja pata që umë susës, do buk me pestil. Aj, me det kurë, mo, gjithë, Valdet, kur e bani pestile, aha, kur bëmë, së kur bëmë. Kjo është pogaçja e shtëpisë, është pjatë shtesë, pëlqojna qëtu. E marrë djalë sa i mirë. Një domate e bahçes, shumë e veçantë, pëlqojna ashtu nga pestilit. Edhe një sallat mikse të bahçes, trallë djathë. Ja, kjo nuk ka dëmë të me heqë, valla, pa ti gjoni boll i mirë këka. Në shpisë, ju Po, bëfshi dhe? Respekt. Faleminderit. Se më dok që tha, i dëmtum, a tha i dëmtum. I shumë i mirë këka. Ha! Ha gruja pastil, ha! E se këta s'ma kona. Ku me të flia? Kena më rritë ushqimi kryesor, ta bojmë pak vend. Këtë është porosia ju. Super. Kjo është menyja jonë kryesore e shtëpisë. Këtu kena suxhukin me tre lloj misha, me kengj, me edhe me mish viçi. Kena fileto ramstekin me pjekun prush, kem tomahawk mështjerrë, me asht, edhe kena ramstek terun prush. Nga, ka manjerë. Po. Ku të shkojnë ana për katun? A, apo në jep do suxhuk me veti? Kam qef. Sa kila i dhëni? Po që, sa do, 2, 3, 5, se kam për babgjyshin, o marat lirë. 5, për bojnë janë tamam. Po, 5. Se është i mirë dhe ja vlen me Po, Po, ok, të lutem. faleminderit. Ju bëftë mirë, Faleminderit. shumë. Që, Shumë. Lësho se kot nuk i kam lon këtu këtu. Çka po don? Cilën po don? Suxhukin. Suxhukin preje. Hala s'ka përfundu, është edhe pula e fshatit. Pula e fshatit, fshatarin. Ka më njerë, ngo. Mirë. Suxhukin që e porosita. Po. Ma herët, dosti jam lyma me pestil. Lyje, po, lyje me pestil. Se a ish, ish, ish shumë pestili. Okej, që po, dhe avojmë? Po, mos harro. Ju më mirë, dreka. Mos harro. Faleminderit. Qysh more i thu njerit lyma suxhukun me pestel? A i thash lyma, po jo valloj menën e pota gruja mi thonë, të marrë me veti do, edhe do pestil, qatë me ne me kompos. Pret, pret. Nuk e be gruja. E, pse more ka që e modhe? Qa ke kjo? Pul fshati, fshatar. Të na nuk rritë me gruja më që shqaqët moj, ha. Ja, Allah, gruja më. Kur ma i lumë të rësim ko. Një ven. Që po thirët që ky ven ka fantastik ka. Ky ven i thirrët si molla që e ki në oborr ti. Molla e egër. Ama një kastrave që të hajtë. Hajtë se dëtë ka ka një, një, do ma gjysën. Doje. Doje. Menoj një dëshirë. A, që shto i thëna? Po. Menoj me hop. Ja, gruja, ty dështoj dëshira. Po. Ku e po të qonë në kujle? Qëto? Pe morëmi, që të puj me veti, se o ngam, po nuk mujna me hongre gjina me u, po ngam, te, apo me lem, O, jo, o, jo, drejt, o, lëshu poshtë. O, Po s'e me hoqë. Bone, o, lëshu se mu të qullën, po, o, lo. O, po më dhimet me lo. Po më dhimet e gruja se të na ke po, si të vjen, letë prejnë, që ka të prejnë, veç asht, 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 kur, kur, O, valt. Hajde bre që dalim, e shohim venin, tani kthejom apet. po, po, s'ta i ka pru hala, suxhukin e pestilin, ty bën jetë se kom. O, Valdet, i bojnë gati ata djemt, kur vina na, i kena të gatshme. Jo nuk qëna. A na jana kush të A kur vina apet? Jo, pre Valdet, jo, se ju thëm atyne na bojnë i marrë me vetin, ka ton koftë kësmet, ka letë këmë t'i pru. E, qondën e vogël se maqë një farë. Qu, Valdet? E ke pos. Qu? Merë fshi, durt. Lej mu i nanë këtë jastek, qa është ka të bën jasteku? Lej jastekun, ngu nonën, se po du me bo një llaf me ty, si nona me qikë. Mos ma merr kurgjë për të keq, a ne? Jo. Këtu është nonës katun. E mos me bo beb, thënë kjo nuse nuk është për neve. Qojnë të nona jote në Gjermani të kthejnë, edhe dojnë pishacit. Edhe, a shkojna me nonën, shrina plum, e bën një bebe, se me bo me met nuset e sanis, me bartë para teje, mu flaka më del. Flaka, zemra më kërset, se e që ato është e prit. Qa mi ke zgurgullu më rësyt, po këqyrëm që jam të të thonë? Oj, qyq, qa ki moj, o Remzi, o Remzi, o të thojsha që s'është kjo mirë dikun ka shkel në bogël qenit, a ku, qa u bo moj me ty? O, o, uh, më të një majmën e potën kryj doshta me ta hek, të të me lajt beta. O, ku ku për mua dhe majmuna ke nis me poj, nona. Po s'ki faj ti, ko faj nona, u qova e dvesha ndi mije, ndallome. Kishe mi kall dushmonat, e qetë kanë ra mësysha, ku me di qka. Se s'ta kum gjitë, synin e ma vetë nona, më mjera, unë e kum dit, e kum dit. Po s'o gajle, nona, s'o gajle. Hiq, hajt se, vjen veti ti, mos ta nin. O mjera one, o Remzi! Ku, ku për neve? Mamune, mamën, ka me t'i shkull flakt krejt, jas! Këku, sa mirë. Prrr, tik, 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 tik. Jo s'pas ka ku, more. Sa të Ka! mira. Sa të mira. Ani koka djo me... Qka je? Qka je të bu? Qa Mos ki e më? për fëmijë është këto. Po lem, gër... Në le more. Ti që më tranove. Ec, ec. Ka, ka gruja, po paqtë more këto. A, shumë mirë është. Atë na gjëna. Veç i lëshojnë e fqelmi pula derën, hënë ai baba, shka që la pula derën. Krejt dhejt me i hangër tunat, pe gjino, e qëto, asën hen kur gjë, po paqtë pi mojka. Që që dera, që? O Valdet, o Valdet. Po leve veç t'i këqyri. Mos i prek, bre, po t'i këqyri, po mos i prek. Musha më. O Valdet. Hajde, zemra, hajde. Hajde, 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 këqyrim pjesë tjera atje. Këtë një herë qëronat, jo këtë një herë jo po, që taj babë gjyshin e nisha, si fishtlan. Ngaj. Do më thonë, këtë qëto e ka, këtë një herë qëto i ka lonë takimet, Kishe si po të fishtlaj, si po të fishtlaj ti po, ju fishtlaj qërona. O, Valdet, o, Valdet, Valdet, mos gabo ma qitë, mos e të mos. O, Valdet, lësho. Lësho, mërë, lësho, toka, lësho, lësho. Jo të lësho, po ty bëj, ani tanë, oh, loj ta hota pshito, ani tanë, shu. Qëre ti. Hallaj, qëre. Mos e pre. E që tash Pas ka shumë. Mos i prek bre Valdet, le veç këqyre qështu se sa të mira. O Valdet! O Valdet! A, kruja, që kjo kaka. Bone. A, a, a. Ja. Jo, mu mos pa, jo. Mo, Valdet. Pa, ja, këqyre. Lësho Valdet, hajde shkojna. O, o, o Valdet. Qyre gruja, pa ja. U qyqe, more, a je normal ti? Nuk ka kurgja, gruja. Kjo kimik, ty në herë i kam përdor për kimik, hajde, s'den ti kurgja. Qu, mos më shti më t'jel një herë grusha shkelma. Jam kjo. Ti ty bën kofshën veti, ik, mos më prek, mo. Për të lidhi flakt. Pa ja bre. Jo, ik, hajde. Qysh i pas ka në nis. Speca të qka janë more. Speca pas ka. Ku po shkoj? O Valdet, o Valdet. O Del more se po të nxan naj kush more, oj qyqe. Ja. Ngom, qëta pi marë, edhe... Ku pi qan, ku pi... O... Shuj, bre, mos fol, ku pi qan, shuj. Le, mos prek, le. Shuj, bre, mos fol. Ku mos të më sheh dikush me ty. Ec, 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 po shkon, lëshoj që të lësho! Atë mos gabo mi prek më në por dikush këtu, s'dihet a jena ardhë, mja, mja prek senet njerëzve mja vidh. Po nuk jena ardhë me vidh. O, ec, o, Valdet, ec si njeri, rri si njeri. Vetë, qa qaj në unë do po. Ku po shkon, po ec, bre. O, Valdet. A guxojna mi prek, more? Po, qysh nuk guxojna gruja. Qysh nuk guxojna gruja? Qysh nuk guxojna gruja jam? O Valdet mos nga. Ua, sa mirë. Ka, ka ta gruja mos javet. He he. He. La. Qysh qysh nisën anej? Le. O, që sa e vogël që kjo? Lise tu rrita sa e vogël. Përpjet. Ka ta gruja, prit, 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 prit. Ka ta gruja, mos u ngut, mos u ngut, mos u ngut, mos u ngut gruja, mos u ngut, mos u ngut. Ah, my God. Ah, mos e kap. Ka dal. Lëshoje se qëra. Shuj bre, ka dal. Prit, ka dal. Prit. Ja, hajde, s'to ka marrë me veti. Ja, jo, për që to jo, nuk ngaj. Valdet, bre. Për që to të pa. Hec, mrena, Valdet, hajde lëshoje tash. mrena. Ha, kur kush si pas ka prek, po qka veç më ke sjell mytjem. Ha, pe çfarë veni, a? Oh, sa veni është. O, kamarier! Kamarier! Kamarier. Po të thirri më të vetja mi ka bo gati. Suxhukin e pestilin? Po, zëri. Kamarier? Po, të lutem. Ku o suxhuki e pestila? E po di, a thash bo mi gati? E kemë në ëmbëlsirën, e ardhë dezertin, tani ja bëj mishin me vete dhe ja fsilli suxhukën e pestilin. Ku, ku ketë kë ka ndërë? Ku e desha? Ketë bashkë në paket ja fsilli. Patjetër e kuptoj. Muna me vazhdu Dhe atë. po, Pe- patjetër, e me vete patjetër, më orën. patjetër, patjetër, patjetër. Ju shehelit, më nëni mi. Kjo është ëmbëlsira e shtëpisë. Kjo është Faleminderit. frashë limonat e shtëpisë. Ë, Tespishtë e shtëpisë. Tort me mollë t'egër, kem akullore me shije kiwi karamel sos, gurabi për fund edhe kem bakllavë shpisë. Kjo është limonatë e shpisë. Ah, va, va, me qëta se vop ke bo që e prunë e kumshtin. Ja, gruja më s'ka ka kumshta. Ku me nufta si kur kumshti. Cila ke gurabija be gruja? Kërkoj krejt se të mira janë krejt. Ja, së një gjejte po, gurabija cila ke. Qyre ku e ke akullore me gurabi? Mhm. Suxhuki edhe pestili është gati. Mm, super. E jarë nafsh, mare, gjorë. Suxhukun për alo që të. Hajt, lutem. Faleminderit shumë. Drejtar, je vanu sot shumë bre. Gjithë ditën e lume të unë pritë qëtë, shumë më vanuve. E mor Zami, edhe kjo punë e drejtorllakut nuk o bash e lehtë. Çdo muj, sa vje funi mujt, po do të mi mush do letra e po do të shumë me pos kujdes aty se mirë mundet edhe me gabu e të i mush ato. E qyre, pse jam drejtor, e me bu me gabu, pasha zotin sa hora ho burgun. Bile s'presin hiq, më kopin tërt me në burg më shtin. Ku, ku, drejtor, jo ishalla, ti me bo me ra në burg nuk bën hiq, çka bojmë na tanej? Jo, me ra në burg hiq nuk bën. Po po ta më të vejt diçka, që veç shembull pe bëj, për shembull, me bo me mejt Valdeti pa grue, a mund me ja gjet tjetrën? E more Sami, kah mos shkon dhe ty menja. Pa e nuk punë, nuk bo vaki hiq me met Valdeti pa grue. Une po një me punoj me Valbonën. Dhe çdo ditë e bojna llaf, qysh pe ka përsen e qysh krejt. Ajo thot që shumë mirë pe ka përsen me Valdetin. Edhe qyre, këto gratë që janë me shkollë, Këto po një me ka herë din edhe mu bo nervoze, din me bërtite, tana punët i din, po kur vje puna pene nuk ta këpusin krejt. Po mirë dhe drejtor, po qe për shembull, me bo me met, a mun ja gjon naj tjetër? Sami, ma mirë mos vet hiq. Se njeri kur martohet për herë të parë e ka shumë ma lehtë. A vallo e kur vje puna për dytën e tretën here, po të kallzoj drejt, as 10 ari ty ben ta qesin. Ku, ku po shtrejt po bëj ka bre? Unë e keshe hera e dyta ma lirë. Ti babgjyshit 5 ari ja ke lyp. Edhe ai për herë dytë e ka. Po qyre Sami, nuk është puna e njëjtë si e jotja si e mixhës Xhemë. Po një me mixha Xhemë u kon i martum i ka dek gruja. Po këtu është një dallim. Kur i des, është tjetër, kur dohet kështu, është tjetër. Po që ata e ka ma letë, se ata që e dohen kështu vetë. E ju sa miqtë pas ka hongër dreqi krejt. Ej, edhe ti Sami, Allah hile çka më ke pik. Ko po doni me martua, se nuk sa e djem, veç a ko tuk. Allah hile drejtor, qëto ka rrita? A pe shkollë e ke prua? Këtë në klasin konë. Eh, o Sami qyre, këtu po pe shkollë e kum pru. Një kom pak të preshta atje, rriqë në faqyshe, E thash sa rrim badi atje e muar ashtu në rejqa e thash me orë mund pune apet i kthej. Se s'marr unë pe shkollë kur gjë çka atje një marri çka atje. Po a? E mirë pra. Po do dikun me nejt o Sami. Kur po vi këtu shpi jo, se hala s'mojta me maru shpi. Unë po në me do tokë do ka pak kështu e kum bo, po nashta si dihet, nashta vjetu zgjenu hala ose kam i myt aty veç. Thash hajt njerë t'ja nisi me naj karrikë që shtu ta raj kadal kadal. Po bre po veç me karrika të shkollës në bërtën, mirë nuk është, ti pak më herët e përmene burgin. Sa po thu edhe për dy karrika që i kom marrë të vjetra, Mirë më me shku n'burg, a? Vëllo edhe për një shkon. Se le mo ma shumë. Ai, Sami edhe ti, për që ato tek mi përmen këto karrika, bre? Pa di qa. Nëse ki ti naj far telashe me martesë, unë jam këtu. Sa hora të ratoj. Drejtor, po thu po bëj ka edhe pa tokë tash, a? Bon, sa me ka herë bon, nuk është problem hiç, veç qëtë punën e karrikave. Kuj drejtar? Po që në une? Po rrim. Boll faleminderit. Hajde se po rri unë pak që të pe kqyri venin kadal kadale. Po kry. Hajde për të mju po. Hajde. Po, po, e lodh, lema mu t'i çoj. Ja, ja, djalë jam. Lema, lema. E unë e pi çoj. Po mirë që erdhe qëtu se du me bo një farë llafi me ty. Hajde, po rajkut. Pa e po unë që me bojmë llaf. Unë gjë, unë gjë. Fole, bub. Qyre be djali jem, doshta me bo llaf me ty si dy burra. Po? Kjo nona jote u bo marak shumë diçka, e thash veti, çka je tu bo ti me qatë grunë tonë. Qysh çka jam ka bo jo bub? Çka ka nona tash? Boll e mirë nusja, edhe nëse thoni me lëshu nusën, kurrë jo, jetën e jep për shazin tem, dije këto mirë. O jo, jo me lëshue. Kërkush nuk po thot me lëshue, moje, e thit hongshin me gjithë to. Çka tash? Po nona jote u bo fort marak që jo nuk pe nisni një bebë. Aaaa, jo vallahi, se atëherë a t'kujtohet mirë, kur ju thajsha, prekne shocin pi livrit beba, sytë ke tu m'i nxjerr me nonën. Tashti ju, tej sot shkojna në Gjermani, se ka thonë shosi, këtu nuk janë kushtet e mira me rrit bebën. Qyre, s'ka kanë kushtet. Çfarë kushte po dojka ajo, e më shërdhohet mue. A i kallzove ti, na krejt qëtu jena rritë. Në qëto kushte çfarë e kena? Thuj ti që qe du duke, qëtu rrit, 60 cm në shpinën. Edhe të kisha thonë birë, fol me to se vallahi, nonën tonë e keni me smu. Hajt o bab, se shlirohni prej neve. Lena mu e shocin ta planifikojmë familjen tonë, edhe mos na përzini be bab, është puna jeme edhe e shocit tem, jo e nonës as e jotja. Hiç du me ta planifiku ty një flakareshën e kalaveshi zonat. Ti o bone me më thonë mu e lem vetë. Tonë jetën e lume ki me m'vet për çdo sen. A more vesh? Ti po planifikon diçka, do duki zonat. Mos gabo bab, mu më hos mu, se ka thonë shoci. Nëse të hosët, a të rrehin, a na bojnë dhunë naj sen, të lajmërojmë n'polici. Qështu ka thonë shoci, mos gabo. Po, a? A mojnë mua t'jem shërë gjitha më shojnë apet me dolë ka? Se di. S'keni faj jo, ja? Ju kom çu n'livadh gatë. Edhe jam veç tu ju këqyrë te ku po shkoni. Nga që po të them? Veç edhe dy muj ditë i ki afat me ja bo qefin nonës tone. A more vesh? Dy muj. Vede valla me grua me qili sy të arkosë, se kur qysh nuk esh. Ja, ja ka marrë dorën pe ze kosin për marak. E, më no, me liber e kanë zonë. Që, lo jam, ama do kos, ama, që të ma qëto? Që e valë të jo po tepi krejt se nusja ju të kanë zonë krus. Që? E, apet me liber po gatun ke nusja? Po leni bre Allah hile këto llafe këto libra se po ju nin nejka. Presum çka po na qet edhe hajna. A pe sheh kosi sa i mirë po thu. Kosin. Sa mirë. Ja kosin s'e ndrroj me kurgja. A pja u kona, bo? Shumë i mirë, baba. A mirë ju boft. E, që tash kur t'ju bi diçka ju, që tash keni me thonë. Qyre, babë, që si suxhuku, s'besoj që ke hongër najherë. Afroje pak sa me. Mm. Që e burri jam edhe ty një qështu. Të mirë që shi e vetë. Mm, Faleminderit gruja po. Kqyre bo, qa shija e suxhukit, veç kqyre. Mm. Se thojshe që natë shehrit s'po dina, qyre qa pestili. Kqyr, kqyr, kqyr. Hane. Mm. Loqkë. E. Që tash të mejta s'po di cilën me kërku për para? Valla cilën të kërkojsh nonë, me shishme se tjetra është. Po naj bukën krya. O sa mirë, do. Jalla unë të ta pestilin me kërku. Pa bukë ty. Që bo mos e hapa bukë. Ku, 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 ti njeri veç provoje. A bon pestili me suxhuk a? Po sot po t'i përzina krejt. Kërku një herë njonën, një herë njonën, babë. Ja, gjithë më kanë livdu, këtu në katun s'ka pos njeri që ma ka përcen për pestil mue veç. Hallall të koft. A ti njeri? Veli valla pestili, ndryshe s'ko qysh del. Me lupe o. Që se, gruja the që jo, e me libër, hallall të koft gruja mëse. A, baba, po të pëlqen? Veli valla nuse, ndryshe s'ko qysh del. Edhe ta ti e këtira? Po, valla, baba, unë e vetë. E të lumshin durt e po se veli valla edhe suxhuki edhe pestili ndryshe nuk o qysh del. Në me këto librat po i kallzoj qysh me bo. Ja, ti njeri. Unë e kurrë qështu s'kum hongër. Fort e mirë të koka no. Mirë ju boftë. Faleminderit për punë. Edhe pestil, edhe kos, edhe suxhuk, tonat mirat. A valla, qështu kur të ki grun e zuja. Po po ta punë aty o bo. Fort i mirë bo, na knoqi. Bo mirë be bo. A pa vërë? Po ha suxhuk oj puse le pestilin, ha suxhuk. E more njeri. Pa di hava ju mësu. Ama që si pestili s'kom hongër asnjëherë. Sa doni ka, kom terë suxhuk për krejt. Sa doni ka.